është munduar ta ketë listën të pastër nga kjo? Besoj, kjo është një nga arsyet e kësaj liste, që të jetë mos ketë njerëz që janë hetim në me listën e Spakut dhe bot listën e. Po duhet të tani do të themi çik pak historinë e Tiranës, nga kjo listë, po thuaj se të gjithë kolegët janë drejtues të rinj. Donë ka një numër. Kush janë të rinj? Emiriana Sako ka qenë. Jo, Emiriana Sako ka qenë kryetare bashkisë, Benet Beci, kryetare bashkisë. Ulqiu ka drejtuar, Binder nuk ka drejtuar qartë, Niko ka drejtuar, të gjithë tjerët pasaj janë tri, dhe Quçi ka drejtuar qartë, po ka drejtuar dhe janë tri qarkulluar pjesë, vetëm 4 janë tri. Jo, jo, që kanë qenë drejtus në dy më përpara, po ja u them, është Erjoni, Ulqiu, Niko, po dhe Belinda dhe Taulanti. Jo, po ka qenë në dimër. Kishte një gjë akoma për Tiranën. Do zgjerohet çikut Klosit se tha që ne fitojmë me fitore, fitoria e tyre në Tiranë. Në 2021-shin ishte një fitore, ishte barazim në fakt, por diferencën e bëri deputeti PSD-s. Po, se majoranca opozitë ishte barazim. Jo, majoranca opozitë nuk ishte barazim, se zdalin votat. Po, ne kishim 18, 2 kishte PSD-ja. Po pra, po 16 për opozitën barazim, se 18-16 janë barazim. PSD-ja është një forcë politike që nuk ka lidhje me politikën në atë kohë, nuk do të prasë politikë. Nuk janë barazim opozitë opozitë. Pra, po ta shohësh opozitë opozitë dhe të heqësh PSD-n në faktore ndeshja mundit edhe barazim. Diferenca filloi kur ta përçan opozitën, pas 2021-shit, pra kur përça PD-ja, filloi diferenca. Në zgjedhjet 2023-shit janë sigurisht që janë pasojë e kësaj. Që opozita doli me dy kandidatë. Dhe prapë ta humbën dy bashki, një nga të cilat e rimorën pastaj Rogozhinën, se Rogozhinën e votën me burgun e Rogozhinës. Pastaj e rimorën kur u bën zgjedhjet etj etj. Dhe prapë humbën. Nuk është se ka ndonjë diferencë, nuk është se këta janë çu. A ka një zgjidhje, do të thënë, a është një zgjedhje taktike nëse po nis me Klosin fakti që Rama kërkon që deputetët më me eksperiencë të jenë në vendet e poshtme të listës dhe në vendet e sigurta të jenë ata me një mandat? Po. Që do thotë, ata me një mandat nuk kanë një opinion të keq, sepse njerëzit që janë kohë gjatë politikë dhe për arsye të akuzave, shaljeve, shtypjeve të tyre kanë një lloj ngarkese. Të rinj kanë ngarkesë. Ju vë lart njerëzit pa ngarkesë dhe i vë këta që punojnë poshtë. Ju nisni nga negativiteti. Po ju kujtoj 2021-shin ku drejtuesi politik u vënë në në limitet, aty ku ishte edhe e vështirë në disa raste që të kalonte, qof Berati të merrin 5 mandate, qof Gjiro Kastra të merrin mandatin 3, Çuçi ishte i treti. Gramozi u vuri 10 në Fier. Rama ishte për vete i 8 në Vlorë dhe në Durrës. Po ashtu Taulanti ishte në limit në Elbasan. Niko ishte i 6 në Korçë. Pra po ndije, po mirë, kjo ishte taktikë elektorale. Ishte taktikë elektorale për të motivuar më shumë. Pra, meqense kishte mundësi që deputetët e poshtëm të thyenin Hersin. Pra dhe ta thyenin listën e fiksuar nga partia. Me numrin e votave të marrë. Po, të gjithë kë garonin. Dhe kjo solli në realitet një energji të fortë, sepse dhe ata që ishin sipër, ishin të rrezikuar nga qoftë nga drejtuesi politik që prapë është figurë më e plotë dhe merr më shumë vota, por dhe nga gjithë të tjerët. Ndërkohë PD-ja, po, asë llogariti fare këtë punë, i vuri drejtuesit të parë, dhe gjithë lista pozës kishte asnjë shans që të mendonte se mund ta ndronte listën e sipër. Dhe këtu humbën, ju garantoj për këtë, vi nga terreni, e njoh shumë mirë terrenin politik. Dhe PD-ja humbi një forcë shumë madhe, pra atë forcën pra, është sërish një taktikë elektorale, nuk është një mënyrë për të qafë njerëzit që çdo. Po mirë, pra po për shembull mbeti Majko jashtë, pavarësisht se hyri me po hyri me forcën e tij, pra tregoj që kishte vota. Jo, nuk ka hyrë me listë. Po hyri pra u bë fare u bë fare në listë nga ata që do hynin. Majko në fundi spak, pra që pra personalitetet që treguan që kishin forcë. Dhe tani po shpoj një ideologjik. Pra, ata sepse lista nuk është tani e mbyllur fare. Pra është gjysma për shkakun në Vlorë. Gjysma do të ishin të fiksuar, Partia Socialiste ka pasur 8, tentonin 9. Gjysma e fituzë, po them. Po, edhe tendencat që kemi sot do të jenë 4 të fiksuar dhe 12 të garojnë për 5. Pra nuk është një numër hapësirë e vogël, është hapësirë e konsiderueshme ku personalitetet e partisë, ata që njihen më shumë nga njerëzit, se gjithmonë në lista tentohet që të ketë rinovim dhe Partia Socialiste e do rinovimin, tentohet që lista tjetër përbërë me shumë faktor, pra mos jetë vetëm politikan karriere, ose politikan cilët janë përballu me shumë betejë, po të ketë edhe figura të reja nga qyteti, të ketë përvajsus të komuniteteve të caktuara, të cilët në base po të dalin në garë, e ka gjithmonë më të vështirë që të marrin vota. Pra, mbrojtja do të jepet kësaj kategorie, ndërkohë që kategoria që ka më shumë njohje, ka më shumë kontakte, ka më shumë eksperiencë, ka më shumë njerëzit e njohin më shumë,
kur kalon rrugë flasin, kur ka bërë betejë elektorale, njohin, kanë ecur, kanë bërë debate, janë logo të Partisë Socialiste, janë le të themi simbole të cilat krijojnë forcën politike. Ato padyshim do jenë ngar dhe do mbledhin vota, natyrisht jo një vot, por do përpiqen që të krijojnë gjithë listën, Partia Socialiste të ketë sukses. Pra ata që kanë eksperiencë elektorale vjen më poshtë në mënyrë që të motivohen më shumë për të futur vota. Po, do të mbledhin më shumë vota, pasi lista është e tillë që ata që janë të fiksuar nuk marrin vota personale. Po. Votat personale do i marrin ata që njihen më shumë të rreth, që kanë më shumë eksperiencë politike. Po, se njerëzit do votojnë edhe për çdo forcë politike kur vjen puna. Njerëzit njohin më shumë ata që kanë kontribuar në jo, ta, mirë, është taktikë elektorale apo organizim, këta janë shumë mirë, nuk është